أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد فالندريم dhe lavdratat I takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu I cili na begatoi me mirat e shumta, salatet, selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Kaptina e tretë si kaptin prej kaptinave kryesore me disa nën kaptina tjera titullohet si dietarët e kanë shpjeguar realitetin e Islamit. Cilat janë definicionet apo cilat janë fjalët e dietarëve në shpjegimin e realitetit të Islamit, në shpjegimin e realitetit të të qenurit musliman. Para se me folim në këtë kaptin, do ta përmbyllim dersën e javës kaluar shkurt me një nën kaptin që në mbeti pa e fol, ajo ishte tauhidi është kusht për ndërmjetësimin ditën e gjykimit. Pra tauhidi, ruajtja e tauhidit është kusht që njeriu të jetë I përfshirë në ndërmjetësimin e dikujt prej besimtarëve, duke filluar prej pejgamberëve, shahidave, njerëzve të mirë në ndërmjetësim ditën e gjykimit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Çdo pejgamber e ka një lutje që ju ka pranuar. Çdo pejgamber ka lutje të cilat janë pranuar. Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Dhe çdo pejgamber e ka shfrytzuar këtë lutje sa ka qenë gjallë. Wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Tha kurse unë e kam mbrojt këtë lutje që ta bëj ndërmjetësimin për umetin tim ditën e gjykimit. Fa hiya na'ilatun insha Allahu man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Thot dhe ndërmjetësimi im do ta përfshin inshallah atë I cili ka vdek duke mos I bë shirk Allahut, diçka. Transmeton hadithin Imam Muslimi. Thot Imam Nawawiu në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ndërmjetësimi im ka me e përfshi atë I cili ka vdek dhe si ban shirk Allahut, diçka. Thot fa fihi dalalatun, këtu kemi argumentimin e dietarëve të vërtetës, të ahli sunnetit, se çdo secili që vdek duke mos qenë mushrik në Allahun, pra duke mos I bërë shirk Allahut subhanahu wa taala, lam yukhallad fi an-nar wa in kana musirran ala al-kaba'ir. Dhe nuk ka me qenë përgjithmonë në zjarr të xhehenemit, edhe në qoftë se është këmbgulës I vazhdueshëm në mëkate të mëdha. Pra këto janë tematika shumë të rëndësishme me e kuptu këtë çështje. Se me rëndësi përparsore është që njeriu të takohet me Allahun duke mos I bërë shirk të madh. Edhe në qoftë se është I vazhdueshëm në mëkate të mëdha. Për shkak se kemi një ignorancë të komplikuar, jo të thjeshtë, po ignorancë të komplikuar prej atyre që përkatësohen në Islam sot në kohën tonë për shkak të shpërndarjes së ignorancës, se tek ata, tek një numër I madh I atyre që I thënë vetë musliman sot, tek ata është më lehtë që dikush t'i bën shirk Allahut sa dikush t'i bën zina. Më thonë më I urryer është zinaçari se sa ai që I bën shirk Allahut subhanallahu. Më I urryer dhe më I papranueshëm në shoqëri është ai që pin alkool, jo që pin, por që është I vazhdueshëm në pirjet e alkoolit se sa ai që I bën shirk Allahut subhanahu wa taala.
Më i papranueshëm është ai i cili përfshihet në kamat të qartë, se sa ai që i bën shirk Allahut subhanahu wa taala. Kurse Imam Nevawi thotë, në këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kemi argumentim në cilin janë argumentuar dietarët e të vërtetës se ai i cili vdek duke mos i bërë shirk Allahut, duke mos qenë mushrik, i tilli nuk do të jetë përgjithmonë në xhehenem, edhe në qoftë se vdek me mëkate të mëdha të vazhdueshme, me këmbgulje në mëkate të vazhdueshme. Pra kjo është çështje shumë e rëndësishme. Kjo a na legjitimon neve që me bëjë gjunahe Allahut? Jo. E të cekëm edhe javën e kaluar, e përsërisim edhe sot. Kur themi na, se ai që nuk vdek me shirk, nuk është zjarr xhenemit përgjithmonë, nuk duhet me e kuptu dikush, e po tamam, pasi që nuk qenë ka përgjithmonë, gjunahe që ka i bëjna, shnosh. Hina pak zjarr xhenemit, pastrohemi dhe dalna. Na e përmend në fjalën e Ibn Kaimit, Allahu më shroft i cili tha, se ai i cili është i vazhdueshëm në mëkate, s'ka ku mi ikë shirkut, se kanë me e dërgu mëkatet në shirk, që na jetë me me kuptu që duhet me qenë shumë të kujdesshëm gjunahet kujtë bëjnë Allah subhanahu wa ta'ala. Duhet vërshmëri me ushtru vetën, me përgadit vetën me pendim, me këthim të Allah subhanahu wa ta'ala, dhe kështu me qenë jeta jonë, na nuk mundemi në asnjë mënyrë me ikë mëkateve. Mirë po, kur të bëjmë mëkat, ta bëjmë një jetë që mos të kthehemi në atë mëkat. Kur të bëjmë mëkat, thot Ibn Abbasi, lëvizja e perdjes, frika jote prej lëvizjes së perdjes, kur ti bën gjuna Allahut, është më e keqe sa gjunojnë që të bën. Pra ti duhet të shih telefon. Edhe ti shih telefon diçka që s'dush me këshir, që është mëkat. Frika jote, derti jot, se po të sheh dikush, kjo është më keq sa gjunojnë që të bën. A kena qartë? E kur vjen njeriu në kësi gjendje, kur gjunat me i duken, sa kur gjana. E thotë Ibn Abbasi, lëviz friga jote prej lëvizjes së perdes, përdesa ti duke e bëjë gjuna, që kjo është më e keqe sa gjunojnë që i duke bëjë Allahu subhanahu wa taala. Pse? Për shkak se ti jetë e madhnu shikimin e njerëzve tek ti dhe jetë e konsideru të lehtë, të thjeshtë, të pa konsideruar shikimin e Allahut ndaj teje. Kjo është më e keqe. Kjo është më e keqe. Pra me pas kujdes prej mëkateve. Te kaptina tjetër që vjen si kaptin kryesore, fjalët e dietarëve rreth e realitetit të Islamit, kjo kaptin i përfshin 5-9 kaptina. E para, tauhidi është kusht për saktësinë e Islamit të robit. Mbajini mend vëllezër, kjo çështje është shumë e rëndësishme. E ceka janë e kaluar dhe përsërisë njerë, se ka mundësi dikujna me i dhimbë të veshë shumë, tauhidi. Kjo është baza. Kjo në çdo kaptin, po thuajse që jemi duke fol, këtu sillet muhabeti. Tauhidi është kusht për saktësinë e Islamit të njeriu. Që do të thonë, ai që nuk e ka tauhidin, çka do që të bën tjetër prej fesë, është e papranuar te Allahu subhanahu wa taala. Është e papranuar te Allahu subhanahu wa taala. E dyta, nështrimi ndaj dispozitave shariatike është kusht për pranimin e Islamit të njeriu. Fjala el-Hanif, millata Ibrahima Hanifa. Fjala el-Hanif do të thonë me braktis shirkun, me dituri dhe me qëllim. Se ka mundësi dikush të braktis shirkun, po se ka qëllim me braktis. Nuk ka adhuron. Me braktis shirkun, me qëllim, me pas qëllim braktisjen dhe me e ditë se e duke braktis. E katërta, التوحيد بالقول والعمل شرط في تحقيق النجاة. Njësimi, tauhidi me fjalë dhe vepra është kusht për realizimin e shpëtimit kur dalim para Allahut subhanahu wa taala. E pesta, qabulul ahkam min ghayri Allah shirkun fil uluhiyyati war rububiyyah. Pranimi i dispozitave, pranimi i ligjeve prej dikujt tjetër pos Allahut është shirk në tauhidin uluhiyya dhe shirk në tauhidin rububiyya. Tema shumë të rëndësishme. Kaptina e parë, tauhidi është kusht për saktësinë e Islamit të njeriu. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allahu e mëshiroft. Fa inna at-tauhida aslul iman. Tauhidi, tash për cilën fjalë të dietarëve,
E këto fjalë të dietarëve nuk janë filozofitë e tyre, po janë shpjegime, janë zbërthime të ajeteve dhe haditheve të shpalljes së Allahut subhanahu wa taala. Thot, më të vërtetë tauhidi është baza e besimit. Wa huwa al-kalamu al-fariqu bayna ahli al-jannati wa ahli an-nar. Tauhidi është fjala ndarëse mes njerëzve të xhennetit dhe njerëzve të xhehenemit. Wa huwa thamanu al-janna. Tauhidi është çmimi i xhennetit. Wala yasihu islamu ahadin illa bihi. Dhe islami i askujt nuk është i sakt pos me tauhid. Pra në qoftë se kemi defekt në tauhid, gjithë çka që bëjmë tjetër jashtë tauhidit, prej veprave të islamit, janë të papranuara dhe të pasakta. Çështja është shumë e rëndësishme. Thot Allahu e mëshiroft. Ata të cilët e preferojnë udhtimin, pra me marrë udhtim në vizitën e varrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata e kanë për qëllim varrin, se kanë për qëllim xhamin. Thotë ata kanë qëllim varrin, nuk e kanë për qëllim xhamin. Kurse ata të cilët shkojnë me vizitu xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kjo është legjitime me ixhma të dietarëve të muslimanëve. Me ixhma të dietarëve të muslimanëve. E kjo është në kundërshtim me besimin e atyre të cilët i madhlojnë varrezat dhe jo xhamin. Thotë kjo është ignorancë dhe devijim për shkak se ata mendojnë se xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka marrë vlerën për shkak varrit të pejgamberit sallallahu. Ata mendojnë që xhamia e Resulullah sallallahu alaihi wasallam në Medinë, Allah në mësot me vizitua, këtë vlerë ka marrë për shkak varrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po njerëz e devijum kështu mendojnë. Thotë në vazhdim: أو يظن أن المسجد النبي أو جعل تبعا للقبر فمن ظن هذا في مسجد نبينا صلى الله عليه وسلم فهو من أضل الناس ويجهلهم بدين الإسلام. Xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka pas vlerën duke qenë gjallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. S'ka pas varrate. Xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka pas vlerën, atë vlerë që është cek në hadithe, këtë vlerë ka pas duke qenë gjallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk e ka marrë vlerën për shkak varrit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë kush mendon kështu për xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ky njeri është njeriu më ignorant për fen islame dhe është më ignoranti rreth gjendjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shokut e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalëve dhe veprat e tyre. Wa hadha muhtajun. Ky njeri ka nevojë me mësue atë të cilën nuk e din për islamit, hatta yadkhula fil islam, derisa të futet në islam. Derisa të futet në islam. Tu është të foli Ibn Taymi, Allah më shëroft, për ata njerëz të cilët i madhlojnë varrezat, i adhurojnë ata që janë nëpër varreza, kthehen te këta, bëjnë haxh nëpër to varreza, japin sadaka, thërin kurbane, lusin, mbështeten, frikën, për unë kanë më shumë për ata që janë nëpër varreza, apo tek varrezat, sesa për Allahun subhanahu wa taala. Thotë ky njeri ka nevojë për më mësua atë të cilën nuk e din për islamit, derisa të futet në islam, e jo ta merr diçka për islamit dhe të praktis diçka për islamit. Nam, thot po, kjo është besimi i njëjtë sikur besimi i të krishterëve, të cilët mendojnë se Beitul Maqdis, Allah lirof për dorës e jehudëve, Allah i thekë në rritë muslimanëve në tokën e Shamit, thot se e ka marrë vlerën Beitul Maqdis për shkak kryqit, dhe jo për diçka tjetër. Dhe për këtë e madhnojnë. Jo se e madhnojnë për vlerën që ka Beitul Maqdis, por për shkak kryqit e madhnojnë Beitul Maqdis. Thot, ata të cilët bëjnë haxh tek varrezat, i lusin personat të cilët janë nëpër varreza, nënshtrohen atyre, i adhurojnë ata, friksohen prej tyre, pos Allahu subhanahu wa taala, shpresojnë tek ata, pos Allahu subhanahu wa taala, gjendja e tyre është gjendja e mushrikëve të cilët janë friksuar prej Zotit të tyre, më shumë se sa prej Allahut dhe kanë pas shpresë tek ata më shumë se te Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu më shëroft, dinul islam mebnun ala aslaini. Feja islame është e ndërtuar mbi dy shtylla, mbi dy temele kryesore. Ajo është realizimi i dëshmisë se nuk ka të adhuruar me merit pas Allahut dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut.
Wa awwalu dhalika la taj'al ma Allahi ilahan akhar. E para për këtyre është që mos me marr një të adhuruar tjetër pos Allahut subhanahu wa ta'ala. Mos me dash ndonjë prej krijesave që shëdon Allahun. Mos me shpresu tek dikush prej krijesave që shpreson tek Allahu. Mos me u pas frikë respekt prej krijesave që shka prej Allahut. Wa man sawa bayna al-makhluqi wal-khaliqi fi shay'in min dhalika faqad adala billahi wa huwa min alladhina bi rabbihim ya'dilun. Dhe ai I cili e ban të barabart Allahun me krijesat në diçka që I takon vetëm Allahut, ky njeri është largu prej Allahut subhanahu wa taala dhe ky njeri ka marrë zot tjetër pos Allahut subhanahu wa taala. Edhe në qoftë se e beson se Allahu është krijuesi I qiellit dhe I tokës. Ibn Taymija thot, Allah më shëroft, ai I cili e ka bërë të barabart, e ka konsideruar të barabart Allahun me krijesat, fi shay'in min dhalika, në diçka prej këtyre, ky njeri është largu prej Allahut subhanahu wa taala. Ky ka marrë një zot tjetër pas Allahut subhanahu wa taala. Tash ne kemi fjalën e Allahut xhelal xhelal në surën Yusuf, ku Yusuf e ka thënë inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah. Am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Apo ka thënë Allahu subhanahu wa taala, a mos kanë ata të adhuruar tjerë pos Allahut, të cilët u kanë bën legjitime diçka në fe, atë të cilën Allahu s'u ka dhënë të drejtë. Gjykimi, vendimi nuk I takon dikujt tjetër pos Allahut subhanahu wa taala. Allahu ka urdhëruar që vetëm atë të adhuroni. Tash kjo është e drejtë specifike vetëm për Allahun xhelel xhelaluhu. Në moment që njerëzit këtë drejtë I japin dikujt tjetër pos Allahut, në moment që njerëzit Allahun në këtë cilësi e bëjnë të barabart apo të njëjtë me krijesat, ata kanë marrë zotna tjerë pos Allahut subhanahu wa taala, edhe nëse besojnë se Allah është krijuesi I qiellit dhe I tokës. Kjo është fjalë e Ibn Taymijës. Kjo është zbërthimi I fjalës së Ibn Taymijës. Ata të cilët dalin dhe votojnë, ata u kanë dhënë të drejtat që janë specifike vetëm për Allahun, u kanë dhënë krijesave. Dhe në këtë mënyrë Allahun e kanë bërë të barabart me krijesat në gjërat që janë specifike vetëm për Allahut. Në këtë mënyrë kanë marrë zotna të tjerë pos Allahut subhanahu wa taala. Vetëm se këtu ajo e keqja që njerëzit nuk e kuptojnë apo sillen sikur s'po e kuptojnë, është se këtyre zotnave nuk I bëjnë sejdë. Është se këtyre zotnave nuk I bëjnë sejdë. Mirë, po kjo është realiteti se ata u kanë dhënë një të drejtë që I takon vetëm Allahut, zotna të tyre që I besojnë pos Allahut subhanahu wa taala. Dhe e dyta thotë Ibn Taymija, ta adhurojna baza e parë tauhidi, la ilaha illallah. E kjo është mos me I bë shok Allahut në adhurim. E dyta është që mos me e adhuru Allahun me diçka tjetër jashtë asaj e cila është përcjellë në gjuhën e pejgamberëve deri tek njerëzit. La na'budu illa biwajibin aw mustahabbin wal mubahu idha qusida bihi ta'atu. Nuk e adhurojna Allahun me diçka tjetër jashtë se me atë që neve Allahu na ka bë obligim, ose neve Allahu na ka thonë që kjo vepër është e preferuar, ose me diçka që është halal, e lejuar që është për qëllim afrimi tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Ibn Taymija, Allahu e mëshiroft, ai I cili I lut krijesat prej të vdekurve, apo ata që nuk janë prezent, apo kërkon ndihmën e tyre, thot, kana mubtadi'an fi ad-din mushrikan bi rabbil alamin muttabi'an ghayra sabilil mu'minin. Ky njeri është risimtar, është bidatxhi në fe, është mushrik bi rabbil alamin, në Zotin e botrave, është pasues I një rrugë tjetër jashtë rrugës së besimtarëve, pra jashtë rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot, fal-islamu yatadammanu al-istislama lillahi wahda. Islam don me thonë dorëzim vetëm për Allahun. Dorëzim vetëm ndaj Allahut subhanahu wa taala. Ai I cili I dorëzohet Allahut dhe të njëjtën kohë I dorëzohet dikujt tjetër pas Allahut, thot ky njeri është mushrik. Ai I cili nuk I nështrohet, nuk I dorëzohet Allahut, ky njeri është kryelart ndaj adhurimit të Allahut subhanahu wa taala.
wal mushriku bihi wal mustakbiru an ibadatihi kafirun. Ai që i bën shirk Allahut, pra mushriku dhe ai që është kryelar ndaj adhurimit të Allahut, të dytë janë jo besimtarë. Të dytë janë kafira. Wal istislamu lahu wahdahu yatadammanu ibadatahu wahdahu wa ta'atuhu wahdahu fa hadha huwa dinul islam alladhi la yaqbalu Allahu ghayrahu. Thot dhe dorëzimi ndaj Allahut të vetëm, ndër vetën ngërthen adhurimin e tij të vetëm, në nshtrimin vetëm ndaj Allahut, dhe kjo është feja islame, të cilën nuk e pranon diçka një fe tjetër jashtë kësaj feje, Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaptina e dytë, al-iltizamu li ahkami l-islami shartun fi qabulihi. Në nshtrimi ndaj dispozitave shariatike është kusht për pranimin e islamit të njeriut. Thot Ibn Taymije, Allahu e mëshiroft. Dëgjoni se kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është një farë shpjegime, është një farë qartësie për ata të cilët i thojnë vetit musliman, e thojnë shahadetin dhe pastaj pas kësaj nuk veprojnë kur gjë për islamit. Dhe pas kësaj nuk veprojnë kur gjë për islamit ose veprojnë diçka tek ketuk. Thot Ibn Taymije, Allah më shëroft, në Majmu' Fatawa, vëllimi 7, 287. Thot para mendo, supozimisht të themi se vjen një popull të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thonë: ne besojmë në ty dhe besojmë në atë të cilën ke ardhur ti me zemrat tona dhe s'kina pik dyshimin këtë çështje. Pra besojnë atë që ti je pejgamber, edhe i besojnë asaj me cilën ke ardhur ti prej shpallës me bindje, me zemër dhe s'kina pik dyshimi. Këtë e veprojmë, këtë e pohojmë na dhe me gjuhën tona. Pra thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Thot mirë po, na nuk të nështrohemi ty në diçka prej asaj që ti urdhëron dhe ndalon. Kjo është supozimisht. Ibn Taymija e paraqitet një fotografi, para mendo supozimisht me ekzistuar një person i tillë. Vjen te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i thot: unë besoj që ti je pejgamber, edhe i besoj shpallës me cilën ti ke ardhur, me zemrën time. Jashtë kësaj, unë plus e shprehi dhe me gjuhën time, them la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Mirë po, nuk të nënshtrona, nuk të ndëgjoj në atë të cilën ti urdhëron dhe në atë të cilën ti ndalon. Nuk e fali namazin, nuk agjeroj, nuk shkojnë haç, nuk jam i besueshëm, nuk e flas të vërtetën, pra gënjej, nuk e mbaj emanetin, nuk e realizoj premtimin, nuk i mbaj lidhjet farefisnore dhe nuk veproj prej hajrit të cilët ti ke urdhëruar. Kam e pi alkoolin, kam e martu ata të cilët i kam haram i martu, kam e bërë zina, kam e vra, kam e pas mundësi atë të cilën kam mundësi prej shokëve tu dhe umetit tanë, kam e marrë pasurinë e tyre, bile edhe ty kam e të vra, edhe kena me të luftu tyre, me armikët e tu. Thot hel kana yatawahhamu aqilun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu lahum antum mu'minuna kamilul imani wa antum min ahli shafa'ati yawm al-qiyamah wa yurja lakum an la yadkhul ahadun minkum nar. Thot aja merr mendja dikujna që ka logjik të shëndosh se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas këtij muhabetit kishte më thonë këtyre njerëzve: po ju jeni besimtar me iman të plot, ju jeni njerëz të cilët kam ju kop shefati jem ditën e gjykimit, shpresohet që asnjëri prej juve me hy në zjarr. Bel kullu muslimin ya'lamu bi'tirari annahu yaqul lahum antum aktharu an-nasi bima ji'tu bihi wa yadribu riqabahum in lam yatubu min dhalika. Thot mirë po se cili musliman domosdoshmërisht e di se kishmi i thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: ju jeni njerëzit më qafira me atë ndaj asaj që kam ardhur unë, dhe kishmi mshu qafëve të tyre në qoftë se ata nuk kishin pendu për kësaj fjale. Ama për fat të keq, në kohrat e fundit të umetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka shumë të tillë.
që thojnë na jena musliman, na besojna në islam, na i besojna Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, na e kina bindje që islami është fe e vërtet, nuk kina dyshim, na thëna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, njëtën kohë s'falim, njëtën kohë s'agjerojnë, nuk japin zekat, nuk shkojnë haxh, nuk e mbajnë emanetin, nuk e realizojnë premtimin, luftojnë me qafirat kundër muslimanëve, ua plaçkitin pasurinë muslimanëve, e luftojnë fejnë Allah s.w.t. me qafirat dhe kështu me radhë. Njëtën kohë. Kjo fjali Ibn Taymiyyah është thot paramendo, ama kjo dihet që s'ka mundësi pejgamberi s.a.s. ta kishte pranuar islamin e këtyre njerëzve. Që do me thonë, që në nështrimin ndaj dispozitave shariatike është kush për pranimin e islamit. Këtu del pa ajo se imani, një prej kushteve të imanit që thekëm në një prej ligjëratave të kaluara është edhe veprat me gjymtyr. Në nështrimin ndaj Allahut subhanahu wa taala me veprat me gjymtyr. Thot Ibn Taymiyyah, Allahu e mëshiroft. Në Fetava vëllimi 7561. Kanë ardhur një grup të pejgamberit s.a.s. prej jehudëve edhe i kanë thënë, na dëshmojmë se ti je i dërguar i Allahut. Kanë ardhur jehudi te pejgamberi s.a.s. dhe i kanë thënë, na dëshmojmë se ti je i dërguar i Allahut. Thot Ibn Taymiyyah, wa lam yakunu muslimin bidhalik, mir pa ata me këtë nuk u bën musliman. Në qoftë se njëri thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, apo thot unë e di që Muhamedi s.a.s. ka qenë i dërguar i Allahut, dhe pastaj nuk i nënshtrohet dispozita me të cilën erdhi pejgamberi s.a.s. Ky nuk është musliman. Thonë te mia, këtë dëshminë që ata e bënën për pejgamberin s.a.s. Thot kjo nuk i bën ata musliman, për shkak se ata këtë e vepruan nga këndi i informimit, na po t'i informojnë se e dina që i dërguam i Allahut subhanahu wa taala. Thot, na'lamu wa nazimu annaka rasulullah. Falam qala pejgamberi s.a.s. mu tha, po pasi që e dini që jam i dërguar i Allahut, pse nuk um pasoni? Thanë ne khafu min yehud. Friksohemi për jehudëve. Për pejgamberin se ne bëjmë këtu një shkogjitje shumë të rëndësishme. Cila është ajo? Pse nuk um pasoni? Që ava si kush që nëse nuk um pasoni, kjo dëshmi nuk ju bën dobi. Kjo dëshmi nuk ju bën dobi. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Allah thënë Kur'an, ata atyre të cilëve në u adham librin e njohin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam çush i njohin fëmijët e vet. Po kjo që e njohin, kjo që ata janë të bindur për pejgamberin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kjo ata që kanë marrë dhe kanë dëshmuar para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ti je i dërguar i Allahut dhe na këtë besojnë dhe na të bindur, kjo nuk ka fut në islam për shkak se nuk ju kanë nënshtruar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata dinë se i cili i thot vetë musliman, e i cili pretendon këtë pretendim se beson në Allahun dhe beson në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe thot la ilaha illallah dhe të njëjtën kohë nuk i nënshtrohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në urdhat e tij dhe ndajsat e tij dhe i bën shirk Allahu subhanahu wa taala, nuk është musliman. Nuk është musliman. Pse? Se sikur të kishte qenë vetëm dituria se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është dërguar i Allahut, e mjaftueshme me shpëtu pizën e xhenemit, edhe iblisi kishte më shpëtuar, edhe munafikat kishte më shpëtuar, edhe jo besimtarët në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin më shpëtuar. Po pse nuk shpëtuan? Nuk shpëtuan për shkak se nuk ju nënshtruan dispozitave shariatike me cilat erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke filluar prej ata kryesorja, largimi prej shirkut dhe nënshtrimin ndaj Allahut me tauhid. Thotë Ibn Taymiyyah, Allahu e mëshiroft. Dhe kuptohet se vetëm dituria dhe informacioni nuk është iman, nuk sërohet besim, për shkak se imani është besim dhe veprim. Për shkak se imani është besim dhe veprim. Munafikat e lajmëruan, e informuan pejgamberin se mirë, po ata në zemrat e tyre e mohuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thotë Ibn Qayyim, Allahu e mëshiroft. Duke folur për hadithin e pohimit të arabinit prej pasujve të librit, kur i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ti je pejgamber, na besojmë që ti je pejgamber. Thotë Ibn Qayyim, lam yudkhilhu fil islami ma lam yaltazim ta'atahu wa mutaba'atahu. Pohimi i tij, pranimi i tij, besimi i tij që ai pretendoi, nuk e futi në islam. Nuk e futi në islam
për shkak se nuk ju nënshtru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe nuk e pasoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Fa idha tamassaka bi dinihi ba'da hadha al-ikrar la yakunu riddatan minhu. Ai në qoftë se një person i thot, në qoftë se një person e jep kët dëshmi dhe tjetër kohë nuk i nështrot urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ky njeri në qoftë se vepron diçka prej kufrit pastaj nuk vjet murted. Kjo çfarë në sen, pse se ky s'ka hyrë në islam hiç. Ky nuk ka hyrë në islam. Kur hyn njeriu në islam, kur dëshmon dhe vepron. Po në qoftë se dëshmon vetë si informacion, e di që hynin të vërtetën, kjo e bën dikant që në vërtetën. A disa njerëz sot ka për aty që i bëjnë shirk Allahut në fitnën bashkëkohore të demokracisë, thonë pa e dina, ato e kanë të vërtetën. Me ato është e vërteta. Kjo nuk e bën ata me shpëtuar. Kjo nuk është e mjaftueshme që ai me shpëtuar. Kur mund të shpëtuar? Kur thotë po ata në të vërtetën edhe me pasu të vërtetën. Ama përderisa qëndron në kufrin e tij, nuk i bën dobi te Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu të njëjtë diçka i than edhe te krishterët që janë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Najrani, than nashhadu annaka nabi, na dëshmojmë që ti je pejgamber. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fama yamnukuma min ittiba'i, çfarë ju pengon juve dy që mos të pasoni? Than friksohemi mos na vrasin jehudët, wa lam yulzimhuma bidhalika al-islam. Thot dhe me këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i tha që jeni musliman. Ata than dëshmojna se ti je pejgamber. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, po pse nuk më pasoni? Çka problemi? Than friksohemi mos na vrasin jehudët. Thot Ibn Kaimi, me këtë dëshmit e tyre, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka pranoi islamin, nuk ju tha që jeni musliman tash. Pse? Për shkak se ata nuk ju nënshtruan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot wa man ta'ammala ma fi as-siyar wal akhbar ath-thabita min shahadati kathir min ahli al-kitab wal mushrikin lahu sallallahu bi risala wa annahu sadiqun falam tudkhilu hadhihi shahada fi al-islam alima anna al-islam amrun wara'a dhalika. Thot ai I cili lexon historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe historinë e shoqëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e shef në informacione të sakta, në transmetime të sakta, pohimin e shumë prej krishterëve dhe shumë prej mushrikëve për pejgamberin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe atë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është njeri besnik dhe nuk është gënjeshtar, dhe këtë që duhet të thonë është e vërteta, thotë dhe me këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk u pranoi Islamin me këtë dëshmi, e kupton që Islami është diçka tjetër. Islami është diçka pak më e madhe. Është diçka pak më tjetër se sa vetëm dëshmi. Wa annahu laysa huwa al-ma'rifah faqat. E kupton që Islami nuk është vetëm dituri. E kupton që Islami nuk është vetëm dituri dhe pohim. E kupton që Islami është dituri, pohim, nështrim ndaj dispozitive shariatike, haptazi dhe fsheftazi, me vepra të jashtme dhe me vepra të brendshme. Thot Ibn Hajeri, Allah më shiroft, në ngjarjen e njerëzve që nga Najranët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thot dhe prej dobive është se pohimi I jo besimtarit për pejgamberinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam nuk e fut në Islam derisa ti nënshtrohet dispozitave shariatike. Pohimi I një krishterit, kur thot një krishter, po besoj që Muhamedi është pejgamber sallallahu alajhi wasallam, që ky pohim nuk e fut ata në Islam derisa ti nënshtrohet dispozitave islame me të cilat erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kjo në qoftë se do me hit dikush në Islam. E gjithë dikush është në Islam, po I lek në dispozita, ki dal pi feja. Gjithë dikush I thot vetë musliman, dhe e njëjtën kohë nuk I nënshtrohet dispozitave shariatike, do zënu për të kryesore, nuk largohet prej shirkut, I ban shirk Allahut, ka dhe thek në tauhidin, ka dhe thek në namazin, edhe kështu dhe posh, ky njeri ka dalë për feja, Allah në rujt. Sot Ibn Taymija, Allah në qëroft, dhe kemi cek më lartë se prej bazave kryesore të Islamit, të fejse Allah subhanu wa ta'ala është me cilat Allah I ka zbrit librat, edhe me cilat Allah I ka dërguar pejgambert, është se robi duhet të dorëzohet vetëm për Allah subhanahu wa ta'ala dhe mos të dorëzohet dikujt tjetër posa Allah subhanahu wa ta'ala dhe ta ketë të adhuruar vetëm Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot me një transmetim tjetër Ibn Taymija në fetava Allahu më shiroft,
وإنما يصير الرجل مسلما حنيفا موحدا إذا شهد أن لا إله إلا الله فعبد الله وحده بحيث لا يشرك معه أحدا في تألهه ومحبته له وعبوديته وإنابته إليه وإسلامه ودعائه. Thot, njeriu bëhet musliman. Njeriu bëhet musliman i pastër, i larguar prej shirkut, muahid, në qoftë se dëshmon la ilaha illa Allah, e adhuron vetëm Allahun dhe nuk i bën shirk Allahut dikan tjetër, nuk e adhuron në Allahun dikan tjetër, posti në çështjen dhe e madhnon Allahun me hynin çështjen e dashurisë, çështjen e adhurimit, çështjen e pendimit, çështjen e lutjes, mbështetjes tek Allahu subhanahu wa taala në dashuri dhe në urrëtie, edhe kështu me radhë prej veprave që na ka obliguar Allahu subhanahu wa taala. Elusim Allahun që Allah të na kuptim të fesë. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.